Mësimet e para. Ngjyrat. Blu. E kaltër. E gjelbër. E verdhë. Portokalli. E kuqe. Rozë. Vjollcë. Vishnje. Kafe. E bardhë. Gri. E zezë. Ngjyra Blu. Ngjyra e kaltër. Ngjyra e gjelbër. Ngjyra e verdhë. Ngjyra portokalli. Ngjyra e kuqe. Ngjyra rozë. Ngjyra vjollcë. Ngjyra vishnje. Ngjyra kafe. Ngjyra e bardhë. Ngjyra gri. Ngjyra e zezë.